Tirana do të bëhet zone kuqe, ngrihet alarmi, situata po del jashtë kontrollit. Së shpejti kryeqyteti do të jetë zone kuqe për shkak të koronavirusit. Deklaratën e ka bërë së fundmi shefi urgjencës kombëtare Skënder Brataj. Në një intervistë për TV Klan, ai ka thënë se në Tiranë situata është jashtë kontrollit për shkak të përhapjes së shpejtë dhe të shumtë të koronavirusit. Nga të gjithë vatrat që janë në Shqipëri, mbi 35% e tyre janë në Tiranë. Janë të shpërndara. Nuk mund të thuar se kjo është më infektuar se tjetra. Tirana do të bëhet zone kuqe, po thuese është një transmitim komunitar, ka pohuar Brataj. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetshëm.